Zjarrfikësit e Pukës përkunder vështërsive me të cilat u përballen në shuarjen e flakve që u shfaqen pas ditën e të premtes në Kurorën e qytetit të Pukës arritën të minimizonin dëmet në Kurorë. Shefi I Stacionit Zjarrfikës në rrethin e Pukës Agron Hadroj, teksa bën të ditur masat e marra me ndihmën dhe të drejtorisë rajonale të zjarrfikësve në prefekturën e Shkodrës, raporton shuarjen e flakve duke apeluar që në çdo rast zjarrësh, qytetarët të lajmërojnë sa më parë të jetë e mundur. U bëhe mundur që me nërhyrën me kam, pasi automjetet nuk afroheshin dot, u bëhe izolimi dhe shuarja plotësisht e vatra zjarrit. Apeli im, do të si që kemi mshu gjithmonë me forcë, është në sistemin e lajmërimit që tjetë sa më i shpet. Në shërbimin zjarrfikës e funksionën numër 128 pa pages, komisariati policis 129 pa pages. Marja sinjalit e shpet për ne do të ishte një ndihmë shumë e madhe. Për krye zjarrfikësin e Pukës, shkrirja e shërbimit pyjore ka vështërsuar mbrojtjen e pyjeve nga zjarret, sidomos për të marrë njoftimin në kohë reale, ndërkohë që ju apelon njësive vendore të ngrenë skuadra vëzhgimi për identifikimin në kohë të zjarreve në pyje gjatë verës.